Miqtë të Studio Plus, përshëndetje dhe mirë se vini në studion tonë. Takojmë së bashku si çdo të hënë me një të ftuar të veçantë. I ftuari i mbrëmjes së sotme është një mik i kahershëm i studios së televizionit Beratit, sidomos ku flitet për sportin. Është fjala për maratonistin Gazmend Shehu, të cilin unë do ta falenderoj për prezencën tuaj edhe në studion e televizionit Beratit. Përshëndetje Gazi, mirëse. Faleminderit, respekte për emisionin. Në fakt, interesimin tonë e zgjoi maratona më e fundit, një maraton e gjatë, 220 km, e titulluar The Hidden Treasure, thesaret e fshehura. Në fakt, çfarë thesaresh zbuluat gjatë kësaj maratone? Nuk bëhet fjalë për thesare monetare ose me vlera antikuar, po bëhet fjalë për atë që vërtet ne konsideroj si thesar, pasi që kur kemi qenë të vegjël në shkollë, ne kemi lexuar, kemi dëgjuar, kemi mësuar shumë për ndarjen e Shqipërisë në zona gjeografike dhe këtu bëhet fjalë për përshkimin e krajinës malore jugore. Kemi dëgjuar për vargjet paralele Trebeshin dhe Mbelën e Mëshke. Pikërisht një kalim në këmbë i gjithë këtyre zonave dhe dalja deri në Butrint, i cili është një thesar më vete, thesari i trashëgimisë son kulturore, me të drejtë ai organizatori e ka quajtur thesari i fshehur për arsye sepse ne vërtet kemi zbuluar një thesar. Të ecësh, të vraposh në të gjitha këto zona, të shikosh bukuritë e këtyre, flas për njerëzit që janë të pasionuar mbas natyrës, sepse dikujt mund t'i duket një gjë e çuditshme, po është megjithënë zbulimi i një thesari. Para jo më shumë se 2-3 muajsh, unë kisha kaluar në ato zona me makinë, duke i parë pjesërisht, por makina nuk të jep mundësinë që ti shikosh imtësisht, duke vrapuar në për shtigje, në për male, në për shpate malesh, në për prenj, ura të vjetra, objekte, domethënë që me makinë nuk i vjen, sepse ato kanë shërbyer dikur për si rrugë kalimi për karvanet që shkëmbenin midis krajinave të ndryshme, por ishte vërtet e justifikonte fjalën thesar. Në fakt, Gazi, një maraton e tillë me mbi 50 pjesëmarrës ose me pjesëmarrës nga rreth 50 vende të botës, nuk është një gjë që ndodh shpesh. Unë do të thosha që është një eveniment për Beratin. Si u bë mundurardhja e kësaj maratone në Berat? Duke ditur që është edicioni 3 dhe kjo është zhvilluar, kjo maraton e sponsorizuar nga Global Limits, një kompani gjermane, e ka edicionin e 3 që zhvillon në vendin tonë. Kompania gjermane Global Limits dhe ai organizatori i garës Stefan Betzel kanë zgjedhur pikërisht Beratin dhe ky është një shans i madh. Është një vlerësim i madh që i ka bërë. Domethënë, ai organizon këtë garë në shumë vende të botës. Gara ka karakter kryesor për ballueshmërinë e vështirësive. Domethënë organizohet në Kambodgja, në Butan, në vende të tjera ku ashtu sikurse tham që këtu përshkohen zonë malore me vështirësitë e veta për shkak të terrenit, për shkak të pirësisë e tjera, andaj vështirësitë janë të një natyre tjetër. Ka pjesë gare në shkret të tjera, ka në për vende ku në xhungla, në segmente të garës kalojnë në xhungull, ku ka rreziqe të mëdha nga kafshët e egra, nga insektet dhe nga këto. Ndërsa në Shqipëri, Stefani ka zgjedhur pikërisht Beratin dhe ky është një shans i madh për qytetin tonë, një vlerësim i madh. Pjesëmarrja ishte siç thatë juve, sipas informacionit, domethënë, rreth 40 shtete të botës me gati 50 pjesëmarrës, por unë do të veçoj një fakt këtu që pjesëmarrja ka qenë shumë më e madhe. Në këtë garë ishin regjistruar mbi 160 të cilët nuk u paraqiten. Sepse regjistrimi është një vërtet e hidhur kjo, po duhet ta themi. Do t'i themi të gjitha. Po. Regjistrimet në garë janë bërë diku nga fillimet nga fundi i dimrit, nga fillimi i pranverës. Në një kohë kur në Shqipëri situata politike nuk ishte fort e qartë. Edhe një pjesë e mirë e vrapuesve, të cilët vinë nga shtresat më të larta të shoqërisë në gjithë botën, janë njerëz domethënë shumë të fuqishëm financiarisht, nuk e pan të arsyeshme që të vinin dhe situata politike pra u bë sepse mendonin që mund të rrezikonin. Domethënë atyre nuk i bën përshtypje rreziqet që mund të vinë nga kafshët e egra edhe nga vështirësitë e tjera, po situata politike nuk janë të ndjeshëm në këtë. Po pra nuk mund ta toleronin dhe nga 160 pjesëmarrës erdhën vetëm 50. Pra 110 të tjerë kanë kthyer biletën. Kjo është për të ardhur keq, sepse kuptohet që sa më shumë pjesëmarrës, më shumë vlerësim jo vetëm për garën, po edhe për qytetin e Beratit dhe më shumë rivalitet edhe për ne sportistët që
e konsiderojmë tamam si një garë, të vërtet. Ndërkohë që vazhdimisht regjia transmeton her pas here foto nga ky eveniment, nga eventi i fundit i maratonës, unë do doja të pyesja, çdo të thoshte për Gazin si maratonist, i njohur tashmë dhe përfaqësues dinjitoz i qytetit të Beratit, çdo të thotë të ishte në mesin e këtyre 50 garuesve. Dhe si u bë mundur kjo, Gazi? Për mua ishte vërtet një privilegj i jashtëzakonshëm. Ishte një eksperiencë e jashtëzakonshme që mua më mungonte. Dhe për ta realizuar kisha shumë vështirësi. Dikush, të cilin nuk e njoh, është treguar bujar, ndoshta diku ka dëgjuar, ka lexuar për ato potencialet e mia, për durueshmëri, sepse unë kam bërë edhe tjetër gara të tjera. Dhe unë kisha një lloj CV-je ku futet aty edhe gara ekstreme siç është gara e 100 kilometrave, të cilën unë kam realizuar një herë në 2 tentativa. Një herë kam realizuar 97 km dhe në 200 km, kam bërë ultramaratona 50 km, dhe sidomos vështirësitë që paraqiten në këto maratona malore që kanë filluar të bëhen rëndom në Shqipëri, siç ishte Dajti, Voskopoja e tjera. Dhe duke parë një njeri që e përballon këtë, dikush më ka ofruar. Unë nuk jam interesuar asnjëherë ta njoh, e falenderoj domosdoshmë kushdo që ofta ai, pasi do t'ju bëj të ditur që pjesëmarrja në garë është tërësisht e shtrenjtë. Varion diku në 2500 deri në 3000 euro vetëm për të marrë pjesë. Pra duhet të jesh njëri i pasur në kuptimin e fjalës që të marrësh pjesë. Kështu që për mua ishte një privilegj duke nisur nga kjo anë. Nga pikpamja sportive pastaj kuptohet që ishte një privilegj tjetër që të ofrohen mundësi për të vrapuar në distanca të tilla ku ti vën në provë veten, shikon mundësi dhe aftësitë tua deri në kufit e mbijetesës. Dhe e treta ishte pasaj që, e thamë që fillim, të përshkosh vendin tënd, të përshkosh këto bukurinë natyrore të cilat ne i kemi me shumicë, të duhet një angazhim jo i vogël, që në mënyrë personale mund ta marrësh përsipër, por mund mos e marrësh, pra mua më dha një mundësi për ta zhvilluar këtë garë dhe falenderoj sponsorit tim kushdo qoftë ai sepse nuk e njoh. Nuk e njihni. Interesante. Ndërsa ju merrni pjesë fal bujarisë së dikujt, të cilën e falenderoni pa e ditur kush është, si u përzgjodh Berati? Pse pikërisht Berati në start? Gara në vetvete përmban, domethënë përfshin një distancë të gjatë. Dhe në fakt në Shqipëri nuk është se s'ka mundësira të tjera, mund ta bësh nga Thethi në Valbon, nga Malësia e Shkodrës, mund të shkosh në vetë. Nuk e di historikun e kësaj, por e rëndësishme është për ne që jemi nga Berati, është e rëndësishme shumë që Berati është vlerësuar dhe është parë si një vend si piknisje. Pra, në një farë mënyrë nuk është se quhet maratona e Beratit, por përderisa fillon këtu, Berati zë një pjesë e rëndësishme të kësaj maratone. Berati dhe Butrinti ku bëhet mbyllja, kuptohet, janë dy pikat ekstreme që përmendin ndërsa pjesët e tjera pastaj janë kalimtare dhe me sa ndalesa ishte maratona? Cili ishte itinerari? Maratona u bën 6 ndalesa. Dhe në distancën për 220 km që bindem mesatarisht nga një maraton në ditë, një maraton klasike, flas 42 km. Do të diku aty rrotull. Ishin 6 stacione dhe ishin ndërtuar në mënyrë të tillë që gara fillonte në një orar caktuar, me jep e starti, koha ishte individuale, pra për çdo njeri matej koha respektive. Dhe në përfundim të distancës, juria e vendosur atje maste kohën e gjithkujt dhe në fund të ditës bënte bilancin duke bërë dhe renditjen ditore. Gara filloi në Berat, të gjithë pjesëmarrësit sipas traditës që u krijua atë, ka 3 vjet që bëhet, grumbullohen një natë përpara në Kala, në sheshin qendror, aty ngrihet kampingu nga një kompani nëntraktore që është kompania Albania Adventure, e cila merret me pjesën e situash prapavijës. Ata organizojnë kampingun dhe një pjesë të mirë të ndihmës që duhet për pjesëmarrësit. Siç është për shembull uji ngrohtë për përgatitjen e ushqimeve, ngritja e pjesëve ndihmëse, jo banjot, jo, domethënë ka shumë punë për të bërë dhe të gjitha janë vullnetar. Të gjitha që punojnë. Ndërsa Albania Adventure është kompania nënkontraktore që kryen të gjitha zhvendosjet e kampit. Pasi pas traditës, natën e parë flihet në Kalan e Beratit me një regjim të re ushtarak. Pra nuk lejohet të largohesh nga kampi, të gjithë pjesëmarrësit janë të izoluar, aty konsumojnë ushqimet që servirin, do natën e parë i jep kompania, ndërsa për ditët e tjera pasaj ushqimi duhet të jetë me vete, i mbartur nëpër çanta shpine,
por dhe këtu ka kritere, domethënë, shumë të vështira për të zbatuar. Megjithëse ti duhet të marrësh ushqim për 6 ditë me vete, çanta jote nuk duhet të peshojë më shumë se 10 kg, duke futur aty edhe dyshekun dhe rrobat dhe gjitha pajisjet e domosdoshme. Në pajisjet e domosdoshme bëjmë pjesë elektriku i kokës, i cili duhet të jetë me 2 pamje, të përparmen dhe të mbrapmen. Janë shkopinjt ndihmës, shkopinj alpin, është çanta e ndihmës shpejt, paketa e ndihmës shpejt që duhet të jetë në çantën e çdo pjesëmarrësi, një borset me ujë, domethënë një sasi e konsiderueshme ujë, të cilin je vetë interesuar ta kesh sa më shumë. Çngelet për ushqime? Sepse ushqime nuk konsumohen gjatë rrugës, rrallë janë më shumë produkte, domethënë fruta të thata dhe gjëra që japin energji për aty. Në një frut, dhe një thik, një mushama për shiun, domethënë janë disa gjëra, sepse gara thash zhvillohet në kushte ndonjëherë edhe me mod të egër dhe me shumë të vështira. Patëm dhe neve raste të tilla kur kemi vrapuar në shi. Dhe problemet janë nga më të ndryshmet. Kur flasim për motin, problemi i madh janë shkarkesat elektrike, të cilat ndonjëherë janë dhe rezultojnë dhe fatale. Po për fatin tonë të mirë, as nuk ka pasur dhe as nuk ishte gjëra të tilla. Domethënë, po flisim për organizimin. Ne nisemi nga Berati, nga Kalaja. Në mëngjes organizuan një ceremoni e thjeshtë në midis bulevardit, domethënë në pjesën ku duhet bëhej starti. Aty ka pas përfaqësues të bashkisë, të cilët me keqardhje do ta them që do të ishte në nderin e tyre të përmendur faktin që në një garë të tillë merrte pjesë një Beratas, pa pasur rëndësi nëse do ta përmendte emrin tim apo jo, nuk ishte e rëndësishme. Ne ishim vetëm 4 shqiptarë në gjithë atë mori, sepse ju thash që edhe ata që kanë marrë pjesë me një çmim, me një çmim të ulur, domethënë me një çmim relativisht më të ulët se të tjerët, është bërë një tolerim për shqiptarët. Unë kam qenë pa pagesë, siç e thash. Edhe ishte mirë që të thuaj që edhe Berati e ka një përfaqësues nuk u përmend, nuk është një problem i madh, po që mirë do të ishte, sepse nuk dua as të ngrej vlerat dhe përkundrazi lutem që sa më shumë njerëz të vinë të vrapojnë, sa më shumë njerëz të kenë edhe dëshirën se ndoshta mund të dalin në një zemër mirë tjetër të sponsorizojë këtë, po do të jetë e vështirë që të përsëritet ky fakt, që një Beratas të marrë pjesë nuk është vetëm pjesa e sponsorizimit, janë edhe pjesë teknike, pastaj është pjesa e vrapimit, duhet të përballosh. Tashti unë vura me një pikë synim për të mbaruar garën. Pikë synimi, domethënë themelor ishte mbarimi i garës. Nuk do më vinte mirë që të më ndodhte ndonjë traumë apo që për keq menaxhim apo për ndonjë arsye tjetër ta lija garën në mes. Nuk do më vinte mirë. Për fatin e mirë, gjithçka shkoi për bukuri. Ishte një garë që përveç pjesës fizike kërkonte edhe një përgatitje të lartë psikologjike dhe një mirë menaxhim. Këtë gjë e them me bindje të plot sepse e vura re që megjithse isha nga ndër më të moshuarit në garë dhe ata me të cilët unë kam luftuar kanë qenë me moshë mesatare 24 vjeç, 2 vendet e para ishin 19 dhe 26, njëri ishte 23. Dhe unë kam dali 4 duke qenë 60 vjeç. Aty kishte atlet shumë të fuqishëm se unë, me moshë shumë të re, por që nga keq menaxhimi, domethënë ajo mungesa e eksperiencës, po themi, në garat e gjata, dështuan dhe u renditën brapa meje, e kaluan me vështirësi dhe nga pretendimet për të zënë vendin deri, ata kaluan pasaj në pikësynim vetëm për ta mbaruar garën dhe faktikisht e mbaruan, treguan një shpirt të lartë gare, që edhe me dëmtime të cilat erdhën si pasojë e menaxhimit të keq. Gazi, ku ishin stacionet? Në cilat pjesë të territorit të Republikës stacionuat? Janë pak a shumë zona të njohura, edhe zona të banuara, pavarësisht se fshatat shqiptar kanë marrë një pamje të brisht, të trisht, janë zbrazur, po thosë totalisht. Ditën e parë ne përshkuam 38 kilometra. Kemi filluar në qendër të qytetit, kaluam në urën e varur te ura e re dhe duke marrë luginën e midis Molishtit, Plashnikut dhe Terpanit dhe Rehovës, kaluam për atë luginën, aty ku mendoi dikur të bëj një rrugë që pret shkurt për në Tepelen. Koridori 7 quhet. Dhe ndalesa e parë ishte në Buzë, në fshatin Buzë. Dhe fshati Buzë është fshati i njohur sepse dikur këtej ka kaluar rruga për Gjirokastër, pa u bërë rruga e re. Ishte distanca 38 kilometra, në një pjesë të mirë ishte shumë malore dhe vështirësinë e shtonte edhe vapa e madhe në të cilën ne kemi raportuar temperaturat shumë të larta
Dhe kuptohet që duke qenë temperatura shumë të larta, neve checkpointet ose pikat e stacionimit i kishim për furnizime me ujë dhe me ndonjë diçka tjetër, i kishim në 10 kilometra, nuk mjaftonin. Të vrapoje me më shumë se 2-3 litra ujë në shtëpinë ishte gjë e vështirë, kështu që kemi provuar dhe etjen gjatë garës. Mbritja ka qenë në shkollën e Buzit dhe akomodimi ditën e parë ka qenë po në shkollën e Buzit, në shkollën e fshatit. Domethënë kemi fitur në për klasa. Ndërkohë që dhe pjesa ndihmëse ju shoqëronte gjatë kësaj. Po, ata lëvizin paralelisht me ne duke transportuar çantat në të cilat ishin ushqimet dhe dyshekët edhe pajisjet e tjera personale. Stacionet e tjera? Stacioni i dytë ishte nga Buzi, duke kaluar midis pjesës hyrëse të vargut, pra midis Trebeshinës dhe Shëndëlliut, dhe përfundonte gara, domethënë duke kaluar nëpër Lugin, nëpër Pyje, nëpër Kullota, vende shumë të bukura, po të mos jam pa përmendur këtu dhe rrezikun e madh nga qentë e kopeve, sa të ishin mbushur plot me kope dhe qentë e kopeve janë shumë të rrezikshëm. Ai personi që duhet na mbulonte me logjistik, me pajisje për largimin e qenëve nuk mund t'i ndiqte dot gjithë dhe shpesh jemi përballur me vështirësi të jashtëzakonshme. Jemi detyruar, domethënë, të zbusim dhe qentë, duke kaluar në ecje. Dita e dytë pra kaloi nga Buzi në peshtan të Tepelenës. Pikërisht është një fshat ku Buzvjosës, aty ku Vjosa pret vargun, pra pret dhe Trebeshinën dhe Shëndëlliun dhe krijon dy gryka të njohura që janë gryka e Këlqyrës dhe gryka e Meshgoranit. Dhe ndalesa e dytë ishte në fshatin Peshtan. Distanca ishte 32 kilometra, por terreni ka qenë jashtëzakonisht i vështirë. Kemi kaluar nëpër fshatra, të cilat më përpara nuk ua kisha dëgjuar emrin, fillova t'i regjistroj në memorie ato zona që ishin fshatra shumë të bukur, por të braktisur për shkak të vështirësive. Distanca e largët nga qendrat e banuara, mungesa e infrastrukturës, e rrugës dhe tjera, dhe përfunduam në Peshtan. Ditën e dytë në Peshtan jemi akomoduar në shtëpitë e banorëve. Kemi shkuar, kemi marrë shërbim atje, jemi larë, jemi pastruar, na kanë dhënë dhe ushqim, të cilat ishin pjesë e garës, domethënë ishin të paguara nga kompania. Dhe gjatë pjesës së mbasdites, pastaj kryesisht ja kemi kushtuar kohën rigjenerimit. Sepse do veçoj që ka shumë njerëz që bëjnë maratona, mund të bësh një maraton 42 km, është një garë goxha e vështirë, domethënë unë kam bërë shumë prej tyre, është shumë e vështirë, por është shumë herë më e vështirë që ta përsërisësh të nesërmen, të pasnesërmen e 5 ditë me radhë. Është një 6 ditë me radhë, po është një maraton çdo ditë. Duke mos llogaritur terrenin. Patjetër, sepse jo vetëm që je i ngarkuar me çantën e shpinës ku kishe pajisjet e domosdoshme, por është edhe kuptohet që duke mos qenë në kushte shumë të favorshme, duke ngrënë ushqime jo shumë të shëndetshme, po themi, dhe jo ato që mund të kërkojë ose mund të zgjidhje, po duke ngrënë kryesisht konserva. Dhe pjesa tjetër i shërbente rigjenerimit për të nesërmen. Këtu duhet pasur kujdes i madh. Domethënë nuk mundet të zbavitesh e të argëtohesh, ishte detyrimisht duhet të ndiqje disa rregulla të përcaktuara. Kishte një staf të posaçëm, një grup i posaçëm që merrej me pjesën e rigjenerimit, domethënë pushimi dhe pushimi aktiv, që kishte të bënte me streçimin dhe ushtrimet përgatitore për të nesërmen. Thash në fillim që ishte një garë jo vetëm fizike, por edhe psikologjike. Duhej një përgatitje shumë e lartë psikologjike, sepse duke u ndodhur përpara shumë vështirësive, edhe fizike, po edhe të natyrave të tjera subjektive, siç ishin kontakti me kopet, me qendra, me këto, mundet ndonjëherë të shkonte në mend që jo për ta lënë, por që ti se mbaroje dot. Dhe kjo domethënë të shkaktonte një efekt negativ në psikozën tënde dhe mundet që këtu ti mund të lije garën, mund të njoftoje qendrën që ata të vinin pasaj të gjenin mënyrën për të marrë, se ishte vështirë edhe transporti. Pra duhet të ruhesh sidomos nga traumat. Sepse nëse të ndodhte një traumë, ti je detyruar të kthehesh vetë në pikën më të afërt, andaj nga Unise ose në destinacion. Kështu që për këtë shkak gara domethënë merrte një karakter tepër të vështirë. Po, ishte shumë e vështirë. Shpeshherë jemi ndodhur domethënë në situata ku na mungonte ujë, andaj mungonte ujë, domethënë nuk kishte ujë, nuk kishte pika furnizimi me ujë, të tjera përveç atyre të përcaktuarave,
dhe në qoftë se ti ishe në kilometrin 5 apo 6 dhe ti ishte mbaruar ujë, ishte megjithatë një mendim shumë i keq të kokë që si do t'i përballoj edhe 5 km, si do t'i bëj edhe kaq kilometra për të arritur drejt ujit. Prandaj duhet një përgatitje e lartë psikologjike. Plus pasaj menaxhimi i kohës, i cili duhet bërë në mënyrë tepër racionale. Në kushte normale, 30 km, në kushte normale, unë kam përshkuar në maraton në Ohrit, Maqedoni, për 3 orë 26 minuta. Të thonë që kam edhe rekordin personal. Unë kam përdorur si referim këtë kohë, por asnjëherë nuk jam munduar që ta imitoj ose ta ashtu, sepse jo vetëm që kisha ngarkesë në kuris, po terreni ishte jashtëzakonisht i vështirë. Edhe cila ishte koha më e mirë e juaja në këtë për të njëjtin numër kilometrash? Ne nuk kemi pasur asnjëherë të njëjtin numër kilometrash. Domethënë njëra ditë nuk i ngjante tjetrës. Nuk kemi pasur. Mesatarisht të themi. 30, 33, 34 kilometra. Cila ishte koha më e mirë? Kjo llogaritet pasaj në total. Nëse ne bëm 225 km, ka ishte totali, mua më ka rezultuar koha 27 orë 57 minuta. Koha totale. Edhe këtu pasaj të hysh llogaritime matematikore, të bie një mesatare orare prej 8-9 kilometrash në orë. Po kuptohet që është një terren jashtëzakonisht i vështirë. Mbas fshatit Peshtan, ne jemi nisur për në Liboov. Kjo ka qenë dhe dita e raskapitjes. Distanca ka qenë 56 km. Domethënë ka qenë përshkimi i gjithë pjesës së mbetur të luginës së dy vargjeve. Vargjeve paralele, Trebeshine dhe ishte jashtëzakonisht e bukur. Të joshte, domethënë që të qëndrohet, bëhe fotografi të cilat unë kam depozituar. Dhe në të njëjtën kohë dalesat ishin më të shumta se ishin ashtu, po që duke qenë një distancë e gjatë, edhe duke qenë se na kapi vapa, domethënë na kapi mesdita, gara ka qenë shumë raskapitse, saqë 2 kilometrat e fundit na dukej sikur s'kishte fund. Dhe jemi stacionuar në rezervuarin e Liboovës. Duke kaluar deri në kufin me Greqinë, po kaluam, shkuam në krajinë e Pogonit, në Poliçan, afër fshatit Skori, që është dhe fshati i fundit, pastaj kemi zbritur poshtë në Lugin dhe jemi drejtuar pjesës veri perëndimore të fshatit të Liboovës, të qendrës Liboovës, dhe jemi stacionuar në rezervuarin e fshatit, domethënë aty u ngrit kampingu. Ne u interesuam dhe pyetëm që pse kampingu është ngritur këtu, dhe na thanë që Stefani zgjedh vende të vështira për ta bërë sa më atraktive. Në një kohë kur natën u prish dhe koha, filloi dhe shiu dhe nëse shiu do vazhdonte, domethënë me ato ritme që filloi, ju nuk do të vazhdonit garën dhe mes. Jo, nuk do të vazhdonit garën, por ne do gdhieshim duke notuar, sepse ishim në shtratin e rezervuarit i cili ishte tërhequr për shkak të thasirës, ishte tërhequr në brendësi, dhe nëse do binte shi me shumicë, ne do po, dhe ishte sugjeruar dhe fakti që nëse do filloj shi dhe do dëgjoni sinjalin, natën do ngrini, do zhvendosin bashkë me çadrat, do zhvendosin në pjesën e argjinaturës. Pra kjo ka qenë dita më e mundimshme, dita më e lodhshme deri në Liboov. Ditën e nesër kemi ndjerë vetëm vërtet shumë të lodhur, të gjithë, pa përjashtim. Askush nuk mund të thoshte që edhe gara ka filluar domethënë me një intensitet të ulët nga të gjithë. Saqë për një moment mendova, thash, po më jepet mundësia të dal i pari këtu. Dhe ashtu bëra faktikisht, por kuptohet që edhe pse ne hym në moto mbas disa kilometrave, gara u vështirësua jashtë mase. Ne u futëm, kaluam rrugën automobilistike, u futëm në Lazarat dhe ngjitëm malin e Sopotit. Mbas malit të Sopotit pastaj kemi kaluar, dolëm në krahun tjetër dhe jemi stacionuar ditën e katërt në Mesopotam. Ishte një zonë, një krahinë të cilës ja kisha dëgjuar emrin, po kur nuk e kisha kaluar dhe isha shumë koleshtar. Ndaluam aty. Kampingu jonë u ngrit brenda një manastiri, shumë të vjetër, dhe që ishte shumë i vizituar nga shumë të huaj, kur vajtëm ne gjetëm shumë të huaj atje. Dhe aty kaluam mbas ditën dhe natën. Të nesërme pastaj ditën e tjetër kemi kaluar nga Mesopotami në Mursi. Domethënë është një nga pjesët më jugore të Shqipërisë, në kufi me Greqinë, domethënë fshatrat kufitare ishin shumë afër. Aty na u bë një pritje shumë e ngrohtë, sepse ishim në një zonë të banuar dhe ata banorët e zonës aty na bën një pritje shumë të ngrohtë dhe në darkë na rezervuan dhe një koncert me grupin karakteristik, ku u përzihen të gjithë bashkë pasaj
me shqiptar, me amerikan, australian, kanadez, kinez, korean, do të thonë nga gjitha kombësit. Brazilian. Po, brazilian patjetër. Mua më ka bërë përshtypje një foto e juaj, duke lënë më njanë ditën e fundit, do t'i rikthehemi më pas. Një foto e juaj e publikuar në Facebook me një braziliane, e cila Majra, ku ju sigurisht jo vetëm kishit treguar afrimitet me te, por me siguri keni shpalosur dhe ndjenjat tuaja për futbollin brazilian. Duke qenë se jeni një ndër tifozat e deklaruar në qytet. Tifoz prej gati 5 dekadash i Brazilit, dhe në pajisjet e mia personale nuk isha haruar të merja dhe diçka nga Brazili. Do më thënë, krahas flamurit kombëtar që kisha marrë, flamurit shqiptare dhe gjithë gjërat domosdoshme, kisha marrë dhe mu kam shumë gjëra të Brazilit, duke përmendur këtu rreth 50 fanela, që nga rrobat e banjos, atlete, shumë gjëra, flamuje e tjera, dhe mora një shami që vendoset në kokë. Dhe duke biseduar me ata miqtë e mi atje, që ishim në një shtëpi bashkë, mora vesh që Majra që nga braziliane. E thash do t'i bëj një surprizë, e mora shami dhe e vura në kokë. Dhe në kohën që u shfaqja përpara saj, ajo ishte duke bërë një punë. Të morë për brazilian. Ajo, do të thënë, i bëri shumë përshtypje, u vrapoi drejt meje, më përqafoi, kërkoi që të bënim sa më shpejt një fotografi dhe nuk e ndjeu vetëm më të vetmuar. Duke qenë një braziliane në Shqipëri, ajo mendoi që tani kam një brazilian, do më konsideroj tamam si një patriot e vetin. Dhe që nga ajo ditë domosdoshmë kujdesem në mënyrë veçantë në atë detyrën e saj që kishte. Kujdesem në mënyrë veçantë. Sepse ishte e pravavis. Po, patjetër. Ishte vullnetare që merrej me pjesën e rigjenerimit, por merrte pjesën e checkpoint në ndihmën për furnizimet me ujë me. Gazi, për të kthyer ditës së fundit të maratonës, si e mbyllët deri në nga Mursia, pastaj ishte dita e fundit, distanca ishte më e vogël, ishte relativisht e vogël, po kuptohet që me lodhjen e akumuluar nuk mund të thoshe që hajde se tani mbaruam. E mbaruar quhet kur ka përcen vinë e finishit, kur ka përcen atë flamure, atë banderolën që e mbajnë ato dy vullnetarët, ishte nga Mursia për në Butrind. Ishte rrugë që kalonte nëpër fushën e Vrinës, pastaj dilje në një lloj istmi, një rrip toke në të dy anët i lagur me ujë, ndaloja atje për tipun atë mjetin lundrus, aty stopoi edhe koha, sepse duhet të rrije në pritje, ashtu. Dhe pastaj ishte pjesa përfundimtare, gati rreth 2 kilometra, xhiro për parkun e Butrindit deri në mbritjen në amfiteatër, ku ishte vërtet një ambient shumë i këndshëm. Gazi, unë propozoj edhe për teleshikuesit të shohim fotot që ti na e ke serviruar me aq dashamirësi për finishin dhe pastaj kthehemi bisedës. Pra të nderuar teleshikues, të ndjekim pamjet e finishit të kësaj maratone. Pas këtyre pamjeve, kthehemi bisedës në studio me maratonistin Gazmend Shehu. Gazi, si e ndjeve veten në finish? Pas kaq vuajtjesh, të themi vuajtje. Nuk mund të quaj vuajtje. Sa më shumë i afrohesh finishit, aq më shumë rritej kënaqësia. Ishin në radhë parë ishte ajo që thashë në fillim, ndjenja e triumfit që ti e mbarove këtë garë. Sepse kishte edhe nga ata që e lanë. Kur them e lanë, do të thënë ata vazhdonin të vraponin, po ishin të skualifikuar nga gara, për arsye sepse ishin kthyer jashtë limiteve kohore. Domthonë kishte një kohë të fillimit dhe të mbarimit të garës për çdo etapë ditore, dhe nëse nuk vije dot në ato, organizoi një mision që quhej fshesa, pra i mbledhte të gjithë ata që ishin, të gjithë nuk ishin shumë, po ishin një pjesë për shkak të vështirësive dhe një pjesë për shkak të traumave. Dhe këta domethënë nuk bënin pjesë tek klasifikimi. Fakti që e mbarova ishte i jashtëzakonshëm. Pa llogaritur pasaj edhe faktin tjetër që duke qenë një garë, kjo kishte brenda dhe atë, si thua, rivalitetin, dhe unë u rendita i katërti, do të vlerësoj gjithë faktorët. Nuk mund të them që ai amerikani që doli mbas meja ishte vërtet i fuqishëm kështu, po thashë duhet vlerësuar të gjithë faktorët, edhe faktorët psikologjik. Ai duhet ta merrte parasysh që gara ishte e gjatë, që vazhdonte 5 ditë dhe 1 ditë, sepse ditën e parë ata kanë shkëputur gati 1 orë sa nga neve.
pa menduar gjatë që do vraponi të nesmen, pas nesmen e me radhë. Dhe kjo shkaktoi trauma. Trauma të pakëthyeshme, të cilat ju shkaktuan pastaj edhe zhvendosje në renditje. Thash në fillim ishte kënaqësi e jashtëzakonshme, fakti që e mbarova, e kisha çik me merak atë pjesë, sepse një garë të tillë se kisha provuar përpara. Dhe ishte një eksperiencë e re, pastaj unë kisha marrë përsipër të bëj edhe një diçka tjetër, që me një mikun tim shqiptar, i cili ma kërkoi, e ndihmova në pjesën e menaxhimit, duke qenë udhëheqës i këtij grupi prej 2 vetash. Duke qenë gjithmonë përpara, por në fund fare kjo rezultoi e suksesshme dhe më së vërtet pasi miku im më rezervoi një postim të veçantë në rrjetin social Facebook, ku ma dedikonte garën sepse mendonte që po të kishte qenë vetëm ndoshta dhe nuk do ta kishte përfunduar. Pra, ishte aftësi menaxhuese përveç forcës fizike. Edhe kuptohet që edhe shumë përvojësisht. Unë ndjeva, domethënë, një situatë shumë nuk di si ta shpreh, shumë entuziaste në mbarim. Dhe kuptohet që aty atmosfera ishte jashtëzakonisht e këndshme, u pritëm me duart rokite, ashtu prisim të gjithë. Dhe jo vetëm ditën e fundit, por çdo ditë. Në momentin që bëjmë mbritja, pavarësisht mbrinim kohë të ndryshme, sapo shikonim ose sapo dëgjonim që dikush po vinte në finish, në çdo etapë ne ngriheshim dhe duart rokisnim, pavarësisht se kush ishte. Po. Gazim, një maraton e vështirë kjo, gati 220 km, po nuk është maratona e vetme që ju zhvilloni. Kam parasysh moshën tuaj, ju gjitha që jeni ende i ri, sepse vazhdoni të vraponi dhe të jeni shumë aktiv. Madje jeni një shembull në Berat, edhe për më të rinjt, po edhe për më të moshuarit se si mund të gjallërohesh përmes vrapimit. Po ky është një tjetër problem. Pra, merrni pjesë në këtë maraton, e cila nuk është e vetmja, sepse më njëherë pasaj ju shkoni merrni pjesë në një maraton tjetër. Do të merrni pjesë në maratonën e Tiranës, do të merrni pjesë në maratonën Pavarësia, në Trigarshin e famshëm, për cilin keni dhe objektiva, pa përmendur pastaj ciklokrosin, maratonën e Beratit që vjen, e cila është bërë. Pra, ka shumë gara Gazi në një ark të shkurtër kohor. Si përballoni? Qelës i suksesit, sepse sukses quhet përfundimin e garës, mosha të cilës i përkas, pavarësisht se unë nga sedra sportive që kam i vetes në njërë dhe objektiva që janë shkojnë përtej realizimit të përfundimit të garës, po që mendoj se është stërvitja. Dhe duke qenë kështu, unë besoj se edhe vetë gara është një stërvitje, sepse gara është një lloj stërvitje, po është një ditë të veçantë dhe ka një atmosferë tjetër, domethënë ka një atmosferë që është më pozitive për vetë sportistin. Thash, për mua nuk është shumë i rëndësishëm rezultati në raport me të tjerët. Unë dhe rezultatin e kam në raport me veten, pra e kam si një lloj mase për të parë veten time ku jam me rezultatin që kisha para 2 vjetësh, atë që kisha vjet, atë që kam si vjet etj. Kështu më shërben gara, nuk është se prandaj unë e konsideroj garën si një lloj stërvitje. Dhe thash, sekreti i gjithë këtij suksesi është vetëm stërvitja. Marrim konkretisht garën e fundit. Unë jam stërvitur në kushte shumë të ashpra për ta përballuar këtë garë. Nuk mund ta lë pa përmendur këtë fakt. Jam stërvitur gjatë stinës së verës, domethënë në periudhën korik dhe gusht, jam stërvitur në orën 2 të drekës, kur temperaturat dihet që ka qenë mërësisht e larta, dhe kam përshkuar distanca shumë të gjata. Domethënë asnjëherë më pak se 25-30 km. A është e këshillueshme të vraposh në një temperaturë? Po tani përderisa ti ke marrë përsipër të bësh një garë, si mund të shkosh pa u stërvitur? E këshillueshme pa këshillueshme? Në momentin që ti ke marrë përsipër të realizosh një garë me këto kushte, sepse unë kushtet e garës i dija, kisha dëgjuar edhe nga të tjerë njerëz që kishin marrë pjesën përpara, atëherë edhe domethënë pak a shumë e dija se çfarë më priste. Dhe për këtë shkak duhet të bëj atë përgatitje. Po kështu gjatë periudhës që kam qenë me pushime në Bregdet, unë kam vrapuar pothuajse çdo ditë kilometër të tëra në zhavor, që është shumë i mundimshëm. Dhe mendoj se këto më shërbyen jashtë mase. Për sa i përket intensitetit të garave, thash, garat janë ato që na mbajnë në Tiranë. Nëse neve do të kishim 2 gara në vit, do mendonim që për të përgatitur për këtë garë, mjaftojnë 2 ose 3 muaj dhe gjithë pjesën tjetër pastaj do ta kalonim në një mënyrë pasive ose jo me intensitetin e dur,
Dhe kjo do të sillte fenomene jo të këndshme. Kështu që mendoj që stërvitja është gjithvjetore, nuk ka. Përsa i përket të pjesëmarrjes, pastaj ju thash, unë sapo mbarova këtë garë, ditën e premte mbarova këtë, të shtunë kam ardhur në Berat dhe jam nisur më një herë për Voskopoj, sepse kisha një maraton malore në Voskopoj 21 kilometra. Edhe kjo jo më pak e mundimshme sa ato të tjerat. Vetëm se ishte një ditore, domethënë këtu ishte ndryshimi, por mendoj që vija mbas një lodhje prej 6 ditësh, pra pa u rigjeneruar akoma. Edhe këtu e përfundova me sukses, kisha një diferencë të vogël kohe me atë të vjetshme, që është justifikuar për shkak të Gazi, midis maratonës së Tiranës, maratonës Pavarësia, Trigarshit, Ciklokrosit, maratonës së Beratit, maratonës së Orit, nuk e di, maratona e Malit Zi. Po, maratona që zhvillohen rreth rrotull. Po, rreth rrotull. Midis këtyre, cilë do të veçoni si më të vështirën? Midis këtyre që do të vinë tani, dhe atë për cilën ju keni një objektiv të vërtet? Unë jam në prag të festimit të 60 vjetorit. Do më thënë, për pak kohë bëj 60 vjeç. Nuk mosha, jeni shembulli se si ajo sfidon. Dhe duke qenë i kam përgatitur vetes një sfidë. Ti përgatitësh vetes një sfidë të tillë, domethënë duket e çuditshme se njeriu i përgatit vetes gjëra të thjeshta, gjëra të këndshme, të gëzueshme. Kurse unë i kam përgatitur një stërmundim që domethënë shkon pak a shumë në limitet ose në kufijtë e kësaj të mëpashmes. Kam menduar të hyj në një sfidë të veçantë, është një sport relativisht i ri, në Shqipëri ka hyrë këto 2-3 vitet e fundit. Ato gara që zhvillohen në Shqipëri nuk kanë këtë intensitet, nuk kanë këtë ngarkesë. Është gara e triatlonit, e cila në botë njihet me dy si thua, me dy ndarje. Është Ironman i plot dhe gjysmë Ironman. Ironman i plot është një garë shumë e vështirë, të cilën në Shqipëri ka realizuar deri tani dy persona. I pari është Eduard Dalla, një miku im nga Tirana, dhe i dyti është një djalë po nga Berati, Roland Ziu, i cili e përfundoi në mënyrë të suksesshme. Pak kohë mbas Eduardit e zhvilloi. Pra këta janë dy triatlonistët e parë shqiptar, por këta janë 2 Ironmanët e parë shqiptar, që kanë bërë Ironman të plot. Sepse ka një kategori tjetër që quhet gjysmë Ironman ose 73-shi, i cili ka distancat e Ironmanit të plot, po i ka të përgjysmora. Edhe janë respektivisht 1900 metra notim, janë 21 km vrap dhe 90 km bicikletë. Nuk ka filluar të mendoj tereni, po nis nga kjo e fundit. Në asfalt është, po tereni është i ndryshueshëm, është variabël. Kam filluar të mendoj seriozisht për këtë garë, pasi është një garë që ka dhe kjo vështirësitë e veta. Duke filluar që nga, domethënë, ajo, si thua, pjesa ekonomike, është një garë e kushtueshme, kushton regjistrimi, kushton udhëtimi, akomodimi atje dhe pastaj kuptohet atresatura ose si do pajisje ndihmëse, të thotë që nga bicikleta i duhet një bicikletë e mirë, të cilën e kam siguruar nëpërmjet një sponsorizimi nga një miku im. Është kostumi i ujit i cili është goxha i kushtueshëm. Dhe pastaj pjesa e ndërtimit një programi stërvitor, do një program stërvitor të posaçëm. Mendoj se do të më duhet të stërvitem gjatë dimrit të notoj. I kemi kushtet në Berat? Po, kushtet janë, domethënë, me një kostum uji, unë do notoj, kam piketuar të shkoj në rezervuarin e Mbreshtanit, dhe 1 ose 2 ditë në javë do stërvitem atje, sipas një programi të caktuar, për të zhvilluar notimin. Po, kjo do të bëhet në temperatura të ulta, kështu që do të ketë vështirësinë e vet. Sepse do bëhet gjatë dimrit, do bëhet në muajin mars dhe në prill. Kur është kjo garë? Kjo garë zhvillohet në muajin maj, në kotor të Malit. Zhvillohet edhe në shumë vende të tjera. Unë tani kam marrë informacion përpara, nuk e dija, tani kam marrë informacion të plot, bëhet në Greqi, në Costa Navarina, bëhet në shumë vende. Kjo Malit Zi më duket si më e afërta dhe kam menduar që ta bëj aty. Ka dhe kjo vështirësitë e veta sepse bregdeti i Malit të Zi, jo vetëm që është i thyer, por është i mbushur shumë me burime dhe aty temperaturat e ujit janë shumë të ulta. Nga miqtë e mi që ishin si vjet nga Shqipëria që morën pjesë, mora informacion që gara noti që përgjysmuar për shkak të temperaturave shumë të ulta. Pra nga 1900 metra ishte bërë 1000 metra. Dhe do të shpresojmë që kushtet klimatike të jenë të përshtatshme. Megjithatë unë nuk jam tërhequr ndonjëherë për shkaqe të tilla. Shpresoj që ta mbaroj edhe këtë dhe e konsideroj vërtet një sfidë të veçantë, sepse janë 3 gara në një ditë dhe ka natyra të ndryshme. Pra, secila prej tyre kërkon një përgatitje specifike. Kërkon shumë impenjim dhe shumë stërvitje sigurisht. Kërkon, po.
Mirë Gazi, unë të uroj shumë suksese, jo vetëm në garat e tjera, por edhe në këtë trigarshin e Ekuadorit ku ti do të marrësh pjesë, ku e ke vendosur tashme, dhe të falenderoj që ishit në Studio Plus. Faleminderit juve, respekt. Të nderuar teleshikues, kemi përfunduar këtu bisedën në studio, ishim me maratonistin Gazmend Shehu. Bashkë mirupafshim të në ardhshme.